shumë shumë e thjeshtë kjo. Bëj një gjë, edit. Ku e ka merakun se ky dihet se çfarë bën i famshëm etj etj, të gjithë e duan e adhurojnë. Edhe ky tani kur thot fluturon në uj, ato atje është shumë drejt për drejt. Nuk do thoshe këtë, do thoshe një tjetër. Jo, hënën e arrojën. Hënën të jap, unë të shti, do me firm, është aji. është aji. Marcella, shumë fare mirë mund tjetë. Po më duket... Bravo, e kape. Më duket se Marcella se ja bëm të pytje. Kjo është që fluturon në uj.